që t'ja kushtoni këtë ditë kuvendit kombëtar, do të thotë t'jeni prezent këtu në të sallë. Dhe në dy sallat ku do të votohet për këshillin kombëtar, deri në përfundimin e punimeve të këtij kuvendi. E dini pse? Se nuk ka gjë më të rëndë dhe më të shumtuar se sa të të lejnë të flasësh karrigëve të kësaj sale apo karrigave të stadiumit që janë të boshatisura. Ju falenderoj për besimin që na dha të drejtojmë punimet e kuvendit. Unë nuk e kam sot të drejtën të flasë, sepse më keni vënë një detyrë për të drejtuar punimet. Më lejoni të përshëndes të gjitha ata të rinj dhe të reja që janë bashkuar sot kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike si delegat të këtij kuvendi. Të përshëndes dhe të gjitha ata zonja dhe zotëri me të cilat kemi së bashku një udhtim prej 33 vitesh. Zoja dhe zotëri, ne nuk jemi kokullur si Partia Demokratike. Partia Demokratike ka bërë punë shumë të mira për Shqipërinë. Partia Demokratike ka pasë gjitha shanset dhe mundësi të bënte punë dhe më të mira. Partia Demokratike natyrisht në një vend me kaq shumë probleme dhe kaq shumë izoluar, ka bërë dhe gabime, të cila ne duhet zëtohemi prej sot por t'i korrigjuar hap pas hapi. Ne i meritojmë të gjitha analizat për mirë dhe për keq. Vetëm një gjë nuk e meritojmë. Partia Demokratike, demokratët, nuk e kanë merituar dhe nuk e meritojnë që disa për interesa dhe për inate individuale t'i birin me shqelë shtrungës të qumshtit. Nuk kam asnjë reagim, por ne mërtuaj. Ne e kemi të shtrirë dorën për të qenë gjithë bashkë dhe për të udhëtuar gjithë bashkë. Duhet jemi të matur. Nuk kemi asnjë arsye të komentojmë kolegët tanë me cilët kemi udhëtuar 33 vjetë. Ftesa jonë për ta është t'i bashkohemi udhës për bashkët për të ndryshuar Shqipërinë. Vetëm një gjë, asë kemi pranuar, asë pranojmë. Atë që disa përpiqen të na emërtojnë, ne që jemi këtu, dhe disa qindra dhe mira të tjerë, që kanë mendim ndryshe, që kanë qëndrimin ndryshe, t'i konsiderojmë sot si pengjet pushtetit, si pengjet e Tiranës. Zotri, zonja, pengu është i lidhur me ata që kanë prona, me ata që kanë pasuri, me ata që kanë punë pista. Nëse ka dikush që e ka mizën në kësull, leta ruaj për vete, por mos në adresoj atë që nuk në përket. Sepse shqiptarët e dinë se ku janë sot pronat, ku janë pasurit, dhe ku janë abuzimet me pushtetin. Nëse duam të ndryshojmë, ftesa jonë është të ndryshojmë të gjithë. Por anë nga anët e mia ka një fjalë turtë, shumë të shkurtër. Temliku nuk drejtohet më. Temliku është ai kulari që u vetë që e vënë qafë. Tani, nga të dhënat e administruara, në 13 komisionet e verifikimit mandateve, të dorëzuara në sekretarin e komisionit të drejtimit punimeve, rezulton se trupa totale e kuvendit Partisë Demokratike, këtij kuvendit Partisë Demokratike, bazuar në numrin e kryetarëve të seksione, të grupë seksione, të kryesive, të sekretariateve,
një pjesë të cilave të zgjedhura që në 2021-in, dhe pjesa tjetër të komanduara nga degët e Partisë Demokratike, dhe të miratuar në kryesinë e Partisë Demokratike, përbëjnë sot një fond prej 5.715 delegatësh, nga të cilët, bazuar në verifikimet, si që thash, të 13 komisioneve të verifikimit mandateve, dhe të dorëzuara me shkrim në sekretari dhe të sjellën komision, me firmën e sekretariatit, rezulton se prezenca në kuvendin e sotëm është 4.254 delegatë. Si që shihet, kemi kuorumin e nevojshëm për ta deklaruar të hapur procedurën e punimeve të këtij kuvendi. Do ta nisim me miratimin e statutit të Partisë Demokratike. Një statut i cili është hartuar nga një grup pune i miratuar nga kryesia e Partisë Demokratike, projekti i të cilit është konsultuar me kolegjin e kryetarëve të Partisë Demokratike, është konsultuar me degët e Partisë Demokratike, është shqyrtuar në një mbledhje të posaçme të kryesisë Partisë Demokratike dhe ju paraqitet sot për ta votuar. Përpara se sa të futemi në procesin e votimit në parim, nen për nen dhe në tërsi, do të ftoja njërin nga antarët e komisionit të hartimit statutit, ndërkohë dhe sekretari ligjor i Partisë Demokratike, zotin Sefa, të bëjë një përmbledhje të shkurtër të ndryshimeve thelbësore të parashtruara në këtë statut.